Bam, bam, Arbër, do jesh vetëm e Tean apo jo? Do e deklarosh tani? Më qenë se kisha deklaru dhe dy në klip, pse jo? Pse jo, ti këtu? Pse jo, po jo. Po normal që po, Allah, kisha deklaru dhe ty, se kam frida, kam shprella rrava galume. Kjo deklarat në fakt është bërë nga ti në datën 6 tetor. Mund të themi që mund t'i qëndrej dhe fakti që kjo si deklarat është i deklarat deri diku e nxitume, jo deri diku po tamam e nxitume. Mendon sot kështu. Po përderi sepse jo nuk është problem se mendon sot, po është i deklarat e nxitume sepse mendoj që pasi ka bërë këtë deklarat Arbri ka thënë që është nxituar në fakt, më fal se ndry prev Arbër. Mendoj që është i deklarat e nxitume sepse njerëzit duhet të kenë kohën e tyre të mjaftueshme që dalin vazhdimisht në takime dhe të njohin më shumë rreth karakterit njëri tjetrit. Pra, kjo do të thotë që nëse mund të kishe pas 2 deri 3 takime edhe më tej, atëherë mund të merresh një hap tjetër më plus për të bënë një deklaratë ndaj tes. Ndërkohë që Ana e hap këtë temën e deklaratës, megjithse kur është bërë kjo deklaratë nuk ishte fare pjesë e programit, e ke ndjekur vetëm nga jashtë programin apo jo? Po, e vërtetë. Dhe gjithsesi të kishte mbetur në mendje kjo deklaratë dhe doje patjetër ta pyesi Arbrin konkretisht. Pa. Ajo ishte një deklaratë shumë e fortë. Sepse ai deklaroi që un këtu jam vetëm për Tean, më pas erëzoi poshta të gjë dhe un doja që të ishte Arbri më i qartë që dhe un të kuptoja ku qëndronte Arbri tamam. Dhe nuk siç e kam thënë dhe aty, mua më pëlqeu fakti që ai tha nëse un do më jepte Tea mundësinë për të patur një takim tjetër me Tean, un do ta refuzoja takimin sepse qëndroj shumë gjatë. Duhet të dhunë cekën pak të kjo pjesë që po thotë dhe Ana. Kjo nuk do të thotë që unë do të refuzoj një takim që ose Teo do më fton të një takim për një natë. Mund të ushë pëse jo nuk ka fëtu dhe në takimet e tjera. Po në bindjen time edhe 2 muaj, 3 muaj që kanë kalu këtë dhejtë, dhe unë kam kryu ata për shtypit e mje që në basë edhe ne me njëri tjetër nuk mund të kemi një përputhje. Ma e sa kam rritë kuptoj dhe unë këtë e. Dhe nuk e them të për faktin sepse ajo nuk më ka ftuar në një takim tjetër, edhe do t'i kthej rresën në një farë mënyrë që gjoja shikoj se mu nuk më vjen. Po çfarë të ka zgënjur Tea kaq shumë? Sepse dhe Tea e përmendi pak më parë që 2-3 puntata më mbrapa ti ke shprehur pendesën tënde për deklaratën. Nuk është se ka kaluar gjithë kjo kohë dhe sot po e rihapim, po ti e ke treguar që ishte i planuar për atë deklaratë. Ajo nuk ka qenë një pendesë, ka qenë më tepër në çështën mbani mend kur Tea filloi të realizonte takime eksperimentale. Edhe unë citova edhe këtë pjesën në qosë në bani mend Tea, kur pat një takim parë me mua dhe ma andin pas taj, edhe u diskutuva këtu në studi dhe ju i thatë që ti Tea, dhe ku që ndra më shumë në lidhje me djemët e tjerë. Dhe Tea, mbesa në bani mend, unë thaj që kam një vlerësim për 2 djemët, për momentin. Pra është Andi, tha, dhe Arbri. Edhe kjo ishte ajo që ka mu më gjallë, dhe më thonë atë i natë, mund të themë thojze, pëse kjo vajzë nuk më ftoj për herës dytë, sepse dha një mini pëlqim mund të ushë si një farë vlerësimin dhe prisi që të më ftojnë një takim tjetër. Tea, qëfar ke për të thënë ti për gjithë këtë, për ato qëfar tha Arbri në takimin me Anën, po edhe për këto që po thot tani në studio? Unë respektoj shumë Arbrin, edhe unë gjithashtu. Tea në qëfar situate ndodhej ai, edhe ndodhemi ne të dy, sepse janë diskutuar këtë gjëra goxha më herët, janë përmendur më saktë goxha më herët që ai është gënjur nga unë edhe unë nuk e kuptoj. Është gënjur, Tea, më falni. Është mërzitur ose ka inat, nuk e di, ndoshta zita. Prandaj edhe unë e shpjegova, nuk është çështje inati, më kupton. Po thjesht çështje fjalësh që ti ke shprehur në këtë studi, pra në një farë mënyrë kërkoi një takim edhe për edhe për të qeruar, sepse thej që në fillim fare ku ndis, domethënë si emocion thej që kam një vlerësim thej, nuk thej që kam një pëlqim. Pra janë 2 djemë thej që kam një vlerësim edhe për Andin edhe për Arbrin. Ndërkohë që me Andin veprova me takime, erdhën edhe djemët e ri këtu, që unë ishe i pare që ne kishim pas edhe një takim me njëri tjetër, edhe vazhdova në një farë mënyrë për të mu largu mu, fillova duke bëu takime rutinë ose eksperimentale. Ndërkohë që unë ty, ndërkohë që unë ty nuk shikova më fal. Ndërkohë që unë ty në atë moment, fal ta mbroj deri në fund pra. Ndërkohë që unë ty. Po je gabim. Po jo pra ta mbroj deri në fund. Po mbaroje, por je gabim. Ta thash edhe herë, nuk po ta shpreh në një farë si më të thush, si më ta marrësh ti sikur i nat ose diçka tjetër. Saktësisht se çfarë ka Arbri me mua, them drejtën, edhe nuk e kam kuptuar shumë sjelljen e tij këto kohët e fundit, sepse ka filluar as nuk përshëndet. Ndoshta, nuk e di, si ka pëlqyer sjellja ime faktin që kam zgjedhur djemtë të tjerë ose mendon që e kam bërë me tendencë zgjedhjen e djemve të tjerë për Arbrin, por në fakt
nuk ka qenë me tendencë, njështë kam pasur dëshirë të dalë mata djemë të cilët kam ftuar në takime. Shiko, Arbër, unë për sa kohë kam që të kam në program, të paktën kam krijuar idenë që ti je një djalë rezervuar, mendohesh përpara se ti thuash gjëra, dhe kur ke diçka për të thënë, e ke realisht të menduar. Qoftë për deklaratën e parë, qoftë për këto që po thua tani. Pse ka ndodhur kjo largësi mes jush? Duhet ketë diçka të madhe në mes që ju ka larguar kaq shumë sa ato sa përshëndeten e shiko, o, në radhë parë vetëm për këtë? Nuk mendoj që është kjo. Ne nuk kemi pas kurrë një histori tamam mirë fill, takime, 2-3 takime ose 4 takime që mund të ketë pas një histori që ok, ndodhe deri në një farë pike që këto patën 4 takime, ishin pëlqyeshëm me publikut e tjerë etj, dhe çan ndodhe dhe shem rrapa. Ne s'kemi pas kurrë tamam një histori të mirë fill, siç e ka pas për shembull Ana dhe Fationi që mrapa nuk e di morën drejtim tjetër gjë. Duke qenë se si për ne ishte një histori, fakti që ti dhe atë deklaratë ktheu këtë në një histori. Po, Arbri bëri një deklaratë dhe un pas asaj deklarate nuk e kam ftuar në një takim, edhe Arbrit nuk i ka pëlqyer kjo gjë dhe me të drejtë. Me të drejtë nuk i pëlqen. Besoj që kjo nuk jo, me të drejtë që nuk i ka pëlqyer. Po, ta bëj një pyetje, çfarë justifikimi ke ti si Tea? S'kam justifikim, thjesht dëshira ime. Jo, do të kesh arsye, sepse nëse nuk e fton dikë, do të kesh edhe një arsye. Kam dashur të dal me djemë një motiv ose diçka. O Arbër, nuk ka qenë me asnjë tendencë, as me qëllim, thjesht kam dashur të dal me ata djemë të cilët kam